açıkçası. Unë e pas të shkëm profesorit. Jo, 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 jo. Shoqëria shqiptare konceptin e mirëqenies seksuale në martesë ka konsideruar dorë fundit, sepse martesa ka qenë institucion i riprodhimit. Pra ne martesën në konceptin ideologjik e kemi pasur një çerdhe që duhet na bënte fëmijë, ushtar, luftëtar, punëtor, kooperativist, ndërkohë deri lidhje aleancash, miqësish, tarafi. Edhe këtë kjo pjesa. Fuqie të gjitha po. Ndërsa sot është bën një institucion i jetës private, më shumë se sa i jetës publike dhe sociale, se është një institucion social, apo jo? Po është institucion i jetës private dhe në themel të tij është intimiteti. Nëse do vazhdojmë me sloganet, themi që ajo është martesa. Jo, më jo. Profesor, jeni duke folur për një fazë tranzitore, mua po më tërheq krahu tani. Një konservator ka gjithmonë shumë më tepër arsye se një liberal. Pastori ka 3950 vite histori pra pa krahu. Të martesës. Do thotë martesës, ne jemi brezi i parë, le ta pohojmë. Të bindjes që martesa është një dhe patjetërsueshme. Ne jemi brezi i parë. Deri kur këtu ne duhet ta pranojmë që kemi bërë një martesë me dashuri. Ja, ja, s'është brezi pa. Po, ja, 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 dhe kur them një martesë me dashuri, në përgjithësi e ka fjala. Dhe kur them një martesë me dashuri, kam parasysh të pasur një klirisë së zgjedhjes, po, jo po, që e çon në shtëpi. Po, edhe prindërit e mia martuan me dashuri, që kjo do të shtëpia, por që me shumësi kjo është trësni e shoqërisë që të lejon divorcin. Me shumësi së mundësive ti ke bërë zgjedhjen tënde dhe ke bërë një martesë me dashuri. Prindërit e tu ndoshta nuk e kanë pasur këtë mundësi. Nuk kanë pasur mundësinë e përzgjedhjes. Tani po flasim terma, nuk se këtu nuk e masim dot. Po. Çfarë duhet të them? Dëgjoj tani në një që është Montesquieu 65 70 vjeç dhe ti thua ti që ka qenë i detyruar të martohet, do të çmendet. Po di se nëse me dashuri janë martuar, se këtu ka drejtur pjanën. Jo mos e ka pasur me dashuri. Nuk ka pasur patjetër, po. Edhe me shkesi vazhdojnë akoma. Po patjetër, po ne nuk kemi një fjalë, ne nuk kemi studime. Tani ne kemi perceptim. Kjo që thot Ulpiana është një perceptim. Ndizet në bazën e perceptimit. Për 3900 vite, jo, jo, flas që jemi brezi para, po jo që martohet. Po jemi në kuptimin, si përcaktim. Në kuptimin, unë besoj, kuptimi i Ulpianës është masiviteti, për shembull, babi po se masim dot në masivitetin, se kemi të masim. E masim sepse janë takuar në për jemi prapë me bazë socializuar. Komunizmi na socializoi ne në shkolla, kurse më përpara ishim ke shtëpia, martoheshin shumë herët dhe nuk kishin mundësi të martoheshin me dashuri aq shumë sa martohen. Ka studime, po thash nuk kemi statistika, por me këtë ide jam dakord. Është ide përcaktuar në përgjithësi. Gjithë propaganda e komunizmit ishte e bazuar tek emancipimi dhe dashuria. Tek emancipimi komunizmi nuk e kishte kollaj divorcin. Po jo, kjo tregon kur shkoje në gjykatë kemi një pandemi. Po, se dy fjalë kam. Në Shqipëri. Po, në Shqipëri. Po, gjithë propaganda aty regjimi ishte banez që ska lidhje. Ishte emancipimi, pra që ishte një formë e dhunshme shtetërore për të krijuar marrëdhënien familjare, pra për ndërtuar një familje mes një çifti që dashurohen ose shkesohen. Tani, mas komunizmit, neve kemi një mekanizm të ri që ka hyrë, pra është zgjedhja e lirë, sepse edhe gjatë komunizmit, pavarësi se u propagandua dashuria e lirë, pra si emancipim, pra pse prap martesa bëhej me ndërhyrje, sepse ishte ideologjike, pra brënda klasës dhe shkresës. Ne kemi kam dhe shkaqet, kishe shkaqet biografike, divorce, më shumë se shkaqet pra, e tjera. Ka qenë e montuar, pra ka qenë e përgatitur, ka qenë me ndërhyrje, pra ka qenë me marveshje, po. Sepse duhet martoheshe me dikëve biografit mirë, ka qenë po thuese si një loj regullësia të regjimi. Kjo të regon që problemin, pavarësi se ndoshta s'kemi statistika, sepse edhe nëse ka pas studime janë të pabesueshme të asaj kohe. Jo, ma ku ka pas studime në atë. E pra, edhe nëse ka pasur, edhe nëse do të kishte pasur, janë të pabesueshme ato të asaj kohe, por ama kjo tregon që ka qenë një problematikë e madhe. Ndërkohë, mbas viteve 90, ne kemi se mos un. Kemi të drejtë të zgjidhim. Do ta trajtoj këtë nëse divorci është problem i shoqërisë, pra një degradimi i shoqërisë apo është dimension lirie. Do ta kem po sot, po i qëndroj edhe një herë asaj të parës, prapë nuk e sqaruam. Një herë në jetë dhe i pandryshuar.